Këngëtari dashur për publikun muzik gjithmonë përflitet në mediat roz për jetën e tij private. Këngëtari së fundmi është duke shijuar pushimet e tij në bregdet, por me sa duket jo vetëm. Ai ka ngritur dyshime se po kalon pushimet në shoqërinë e një vajze pasi në postimet e tij dëgohet një zë femre. Ndërsa këngëtari ndodhet në mes të detit në një moment dëgohet një zë që thot finish. Këngëtari nuk ka hezituar ta postoj videon duke theksuar fjalën e vajzës, por të shkruar në gjuhën italiane. Finito, shkruan këngëtari në video, dhe kaq mjaftoi që fansat nisin ta ludonin për një romans të re të këngëtarit.